Unë jam Flamur Shala dhe sot flasim për një ekskurs në cilën lami, apo në cilën profesion në të ardhmen, në 5 vitet ashme, kanë me u pagu rrogat matë nalta. E pra, e kem po, mësove gjuhën Gjermane, po e fiton një rrogë prej 700 euro. E tash e mësën edhe gjuhën programuese, edhe ajo është një gjuhë, si gjdo tjetër gjuhë, rruga të rritet do shta në 1400 euro në mujtë. Dhe më thonë, së di e pa punë, për një vetë mësën gjuhën Gjermane, maksimum, po të rritet rruga në 700 euro, një vetë ma vonë, po ngritet, po hypë në 1400 euro në mujtë. E pra, për më këthujt e pytja, bota po digitalizohet. Qëka dhe më thonë kjo? Dhe më thonë se po kërkuen shumë ma shumë specialista në informatikë. Dhe më thonë me u specializu në informatikë, sot, nesër i ki punë shumë mirë. Si shamu du me morë Zvicrën. Edhe po e këqyrim kërkesa, rrogat, investimi, edhe një pytje shtesë, a duhet pa tjetër matematika për në mësu programimin. E pra ne, kërkesa. Zvicrës që duhen, mrena 5 vitet arshme, prafërsisht 60.000 punëtorë dhe bashkëpunëtore në informatikë. 30.000 paka shumë vetë është ka i zhvillën, po kam i mungu, dhe më thonë, sot e 5 vjetë, në vitën 2025 i mungojnë 30.000 informatik. Të më thonë specialistat të informatikës. E ta shtrohet pyetja, pse mos më konti ai person që e plotëson atë vend pune? Pse, se nëse nuk e merë ti atë vend pune, e merë dikush tjetër për një tjetër vendi, tjetër shteti. Për nëse vendosti me mësu gjuhën programuese, e merë laptopin, ullësh në barë, edhe prej oborri punon për një firmë atje në Zvicër, edhe, në më thonë, po eksporton shërbimin tënë, edhe të vinë paret të shpia atje. Dhe paret mira. Rrogat. Nëse punon Kosovë për një firmë kosovare, e fiton, në më thonë, një rrogë lokale, e cila mund dhe më konë dikon 1.000 dhe 2.000 euro. Nëse përkundër zi, punën prej Kosova për një firmë zvitrone, si programus, për shambull, edhe me ko, dhe më thonë, fiton ma shumë pare, edhe me ko të rritet ekspertiza në programim, edhe rroga shkon të rrit, në ashtë 2.000, 2.000 kusur, 2.500, 3.000 orë në mujtë. Ja, për me këshur tash firma zvitrone, këto paguin, 4.000 dhe 7.000 euro në mujtë, që i bjën dikon 50 dhe 90.000 në vetë. Jënë paret më dhaja këto. 50 dhe 90.000 euro në vetë. Paguen Zvicër, po nëmë prej Kosove, nështë nuk i merë bashkë 90.000-shin, po i merë dikon 30.000, 40.000 në vetë. Nëse i programeri fort, nëse specializohesh. Investimi, sa ko duhet për mësu programimin? Si mas disa faqeve të internetit, për një vetë mësën gjuhën programuese. Nuk o shumë, për një vetë mësu një lami të re edhe mësënaj me u punësu e me fitu një rokë të mirë, nuk o shumë. Edhe pika e 4, matematika. A duhet matematika për me programu? Po edhe jo. Mund është me programu edhe pa e ditë matematiken, po kuptohet nëse din matematiken, jenë gjendje me zgjidhë probleme pak ma komplekse dhe jetën një pjesë e atyne programerave të cilë të fitojnë një rokë pak ma naltë, 4.000, 5.000, 6.000 kusur orën mujtë. E pra, e pomë, në këtë ekskurs, e mësojnë gjuhën Gjermane, e fiton një rrugë të lartë.
E mëson edhe gjuhën programuese, e fiton një rrugë edhe më naltë. Nëse mëson edhe matematikën, fantazi. Ha?